Presidenti Hashim Thaçi ka pritur një takim në zyrën presidenciale Ramush Haradinën, kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Në përfundim të takimit surpriz, Haradina e shprehur se kanë diskutuar me Thaçin për situatën politike në vend, për pjekjet që po bëjnë në kuadër të pandemisë, por nuk caktësoi nëse gjatë takimit u fol për emrin e ri të presidentit, nëse konfirmohet akuza nga gjykata speciale për Thaçin. Presidenti më herët ka pritur në zyrë edhe liderët e tjerë politik, Isa Mustafa dhe Fatmir Limaj, por edhe për këto takime nuk u raportua asgjë nga zyra e shtypit. Ky takim vjen pas konsultimeve që Haradina, Mustafa dhe Limaj patën me njëri tjetrin, ku diskutuan për emrat e mundshëm të zvendësimit të Thaçit nëse Haga do t'ia verdiktin për akuzën ndaj